Hallo Niels, Mr. Ernie, ne? Lajmet të Edonës. Sa po folëm edhe për dobanor tjerë, edhe për krejt për foljen shka folit për Big Brother VIP Kosova nëmër 3, edhe sot I kam one do emna për juve, në të shësysat se pa I po sytë zi adokna serioza ju. Ta shikna një do emna në prezi sociale, para në pjesën e parë I këmë thonë do emna dhe I këmë thonë dy banorë se janë 100% se kam hi brenda. Sot I kam edhe do emna për juve, edhe një emën e kam se e di se 100% kam hi brenda në Big Brother VIP Kosova nëmër 3. Pjenisu me emnat, emni parë është Miran Ramadani. Miran Ramadani, unë për veti e në gjohë si emën, edhe para do ditve jam më kukumni se do me himrena, ose po për folit për ta, I kumë këqyrë kush është e njeri, jam hi në për TikTok, natyrik, unë TikTokin e dukë shumë, edhe kumë është me këqyrë për personi se është I famshën, ose se është shpirë publike në TikTok. Edhe këqyrë në TikTok, edhe pashtë të intervjisa I kishë ba, të në për gjade, I kishë ba me një qinqe, I thonë këtë njënve sa kilometra ka Prishtina, temi shku në Prishtinë, ose temi shku në Shqipnia, nuk di di shka, ke se bona e skrulla shpejt. Unë është një person shumë simpatik, ta është që më thonë, fani unë është humorist për mu, është shumë humorist edhe besoj se gjinja e dojnë, se gjinja në Kosovë, ose njerës në Kosovë, unë me qitë fjallë gjinja, u bona hurë. Njerës në Kosovë kanë mëra persona se bëjnë hajgare, se I donë, ja I ke mërzit një një tjetërit, se ti e din që janë njerës në Kosovë, ka një herë janë shumë menje madhe, amo ajo është vetë vetë, ja, edhe në pëlqenë shumë si fëtyr, edhe tash, a menoj, a hinë mrena, nuk hinë mrena, tash mune me thonë se hinë mrena 100%, se për ime ka shumë persona se duj me hinë që si hovin Big Brother, edhe besoj se tash fëtyra publike, ose VIP-at, po bëj me gishta, e kanë maran se pjesën e dytë kam konë në mrena. Kam konë në mrena, duke e kanë marrë gjithë kanë, gati, që këmë thonë vlavi madhë, ku I gjetë bre këta gjenë, budalë, ku më thonë ku e më konë Big Brother mrena, se atin ku më fëndoj, ose ku kapshëm në revjeti, unë u trenë, që këtë, vlavi madhë, ku I gjetë Allah ili qëta gjenë? Ati po zorëm I gjithë qëta gjenë, e ti ku I gjithë këta gjenë, mishë ti mrena. Edhe besoj se nuk hinë mrena, se besoj se ka shumë persona tjerë se janë matë interesumë, ose se I lypë formanti. Edhe besoj, I shkanë fani që që I mrena, se për ime është hajgareli, është pak imbushur, po tha, pak imbushur. Edhe ma që mallin e bucit ka njëherë. Edhe ishkon fani, a mos besoj se hinë mrena. Personi dytë është Mirlinda Dreshaj. Mirlinda Dreshaj është një shoqe jamja dhe një jo privat edhe ju këni papale se privat kom me ta. Që me thonë, ri ka njëherë, dalëm, kom po vloga me ta, është një gazetare. Edhe ka po të misionin e vetë ndukët. Edhe Mirlinda Dreshaj për mu ishka një fëtyr interesantë, ju së shoqe jeme, po ishka një fëtyr interesantë, që shimë rena se aja për ime, unë një privat, aja është rota samës, aja është e shtirë, është, që me thonë, e ka, aja ku dëndi shka e përfundon, edhe kisha besu edhe është pak seksi, Edhe kisha besu se I shkon për Big Brother një fëtyr interesante, edhe I shkon për djemët, I shkon bukur, se aja ka më rak me flitru pak, me bëhaj gare, edhe besoj, edhe në shkon e shtirë, aja nuk jelen kush që ku kapë dikush, aja ja këthen, edhe në kështu nuk është një person se unë shpezan së kur Alba Vuke, se kje I shtonë ditën,
Atë ajo thot mendoj mendimin e vet. Edhe për mua shkon interesant kishim Imrena. Tash ai Imrena nuk kin Imrena nuk e di edhe se besoj, ama i shkon i fytyr interesante për Biprava Vip Kosova edhe kish dhan pak shije Imrena pi femnave. Tash po folim edhe për një emën tjetër. Tash po folim edhe për një emën tjetër, Mervlani i përputhjes. Mervlani i përputhjes besoj se është okay, ai ku ka të përputhje ka vajza të tjera. Amo s'di diçka emri i dytë se po vjen i përputhjes. Edhe besoj okay, ti ke dhënë përputhje, përputhja ka një format i ndryshme, sikur Big Brother, ti shmunis, nuk mundesh përputhjen me krahasu me Big Brother VIP Kosovën. Përputhja është një format, unë e kam në Gjermani një format dashurie. E është diçka krejt e ndryshe si Big Brother, unë besoj aty nuk është ran me aktru, sikur Big Brother, se Big Brother është shumë ran. Big Brother je 3 muaj ditë, je e mbyllur, edhe aty nuk jehu ku të kutajzë në kamerat, me ba, aha, anë që të dua, anë që të dua, aha, ti je e bukur, ti një kje e bukur, apë kuptan, aty është, përputhja është edhe të qysh aktrim, përputhja është me letër, apë kuptan, ty të ka të regojnë shka të me bam, Big Brother, s'ki letra s'kur gjam, Big Brother, i ki kamerat, qëtin mrena vapë, s'kun zjarëm, edhe ty, këqër qysh itë, tash, a je keq, a je mirë, a ki po gabime, a s'ki po gabime. Unë për viti ku po shumë gabime, a mu publika më kanë, që thamë, më kësë më ka marë për të keq, se ku po shumë, ku më aktru shumë, ku po shumë hajgare. Përsa, ku e fëndoj shë adikan, unë ku më fëndu, tërë këtime njerëva, ju më njeri mua, unë qartë në, këtë sejës knusi, vrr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 r
shtop nalu o e don ose o ti djal ki bon keq, aty je s'ko në zjarëm, tash a del keq, a s'del keq, Big Brother është shprime një format se ose të rritët fama, ose famën e prish krejt. Dy mundësi ki, ose e prish famën, ose të rritët fama. Për që ta është shumë rrezik me këtë, ku ti kanë dikon i dhest, për me hidhe njerë Big Brother, për veti se ti mund shumë, përsa one, me hidhe njerë Big Brother, pale e prish i krejt famën që a kam. Se qysh të rritët, apë kuptan, Big Brother mund të dhe, për që ta konktarët, për zanë Big Brother nuk hinë. Një konktarë shumë shumë i famë, shumë nuk hinë Big Brother në Kosova. Se e hup vlerën si konktarë, e hup respektin si konktarë. Për që ta o qaja shumë shumë rrezik. Edhe besoj se me Vlani është interesuar me Himrena, besoj se Big Brother dhe Kosova është interesuar gjithë qëli, se u kanë për 10 vjetë një mënje mision për me dhe zapet. Edhe besoj se është edhe e di se është shoki Olcës. Ah, Olcë. Edhe besoj se Himrena, nuk e di që një 100%, ama besoj se Himrena se ku t'je shoki Olcës e kima letë me Big Brother Vip Kosova. Olca Mohameti, para 3 drejtëve më ka qenë zemër në Instagram, të ha zemër, faleminderit. Olca Mohameti është një producente shumë shumë e fort, besoj, se aja kam për Putin atëhera. Unë për vetë se këmë këqyra më tash masa një kuponi, se po hindo emna, këmë këqyrë për me ditë shka, shka kanë dollë, shka o banë. Unë besoj se është një producente shumë e fort, a është qatë që fort është për Big Brother trash me dhejzë, kur ka dhejzë dyshe, nuk dihet, ka mu pa, të asë mura me thonë për fillimi. Ama Olca për ime është një femër shumë e fort, është edhe ka profesionin e din shka ban, edhe ju e në përputin e njeni, edhe përputja u kanë shumë e dhejzë, për është një emisioni shumë e dhejzë u kanë. Edhe besoj se Olca ka me zgjedh banorët të mirë, edhe Olca besoj se është pak e shtirë, aja se merë... Unë besoj se banorët e Big Brother Vip Kosova nr. 3 e kanë halo ma zorë me Himrenën, së kur nësë e këna po në dyshin. Se Olca e ka po dyshin që dhejës, edhe thotë, okej, okay, na dojna me rritash, që më thonë vlerën e Big Brothers, për me... Se tash, që shmurësh me kalu një Big Brother se o kanë majhë shikushmi në botë. Që shmurësh me a din se një këngëtar, përzoj ka një vlerë, qëtë një këngë, tash këqyrë ti të në këngë me qitë halë matë mirë,
pse don diçka me rrit hala ma shumë edhe mi kalzu tjerve, okej, okay, unë jem Olca, une kam edhe es Big Brother nr. 3-shin edhe kam e hi flauka edhe Olc, ti e shumë e mirë edhe ishalla dhez edhe shumë suksese. Anita Beri, Anita Beri, aja është një influenca, është tiktoke edhe tiktokere, edhe është modele, edhe është një vajzë shumë e bukur, edhe unë 100% e di se aja ka me himrena, pse e di se ka me himrena, e do në shpijun ka, gluk, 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 gluk. Unë e di se ka me himrena se Anita Beri u kanë para dy javë në Kosovë, edhe e kanë nënshkru kontratën për Big Brother nr. 3. Edhe unë besoj se Anita Beri është një femën seksi, edhe seksi femën vynë Big Brother. Big Brother do të me po të vajza se janë. Se i dhezin shikimet e, se hinë bazen më latu, rak, tak, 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 me kule, pa kule, me gache, pa gache. Edhe besoj se është një person shumë i mirë, edhe besoj se aja ka shansë me shku shumë gatë, nëse hinë pak në lidhje, ose flirton pak, ose... Adin, edhe unë besoj se aja e merë rolin e Albës. Edhe tash, pse thash aja pale e rolin e Albës, ju se Alba konë keqë, Alba konë shumë e mirë, mu ka përqë shumë Alba, se ja ka ditë me lutë, u skuten finalet, ja livrit krejtve, edhe bam, i la thot, i la krejt thot, i la bol mira ka bo, valla, halal i koft, kisha ditë, onë që të me e bo, ah, hajgare, aja është prime, aja është në lidhje më doket, amo tash, a jenë lidhje, as jenë lidhje, Big Brother vip Kosova, na kena pa, se ka persona, se ja ka në lidhje, as ja kënë që kanë të rësua, aja në lidhje, se tash, aja loj, tash ku t'jen loj, unë për vetës kisha mujt, kusha kanë lidhje, s'kisha mujt, a din me shku ka që nga atë me dikan, a mo tash s'muna me thonë, tash nëse jenë lidhje, ti t'u him Big Brother, ku t'him Big Brother, duhet me thy krejt tabus, unë për vetë i besoj një fituse, Big Brother vip Kosovës, duhet me po tana ngjyrat, tana ngjyrat, duhet më kanë elezdrume, duhet më kanë qesharake, duhet më kanë enervezushme, duhet më kanë të një patë të në gjyrat për me fitu Big Brother vip Kosovën. Edhe besoj se kishë izgat, edhe besoj se burrat kanë më kalë mas bukur, mas një femë nësë është e bukur, edhe kjo vajza është shumë e bukur, edhe besoj se kam e jetë shumë gatë, edhe ja uroj shumë suksese. Tash jena ardhë nga fundi, i tash do emna, edhe i thash emnin 100% se kam hi Big Brother vip Kosovën mrena, edhe shimin një javën tjetër me epizodën e tretë. Ju dua!